Familja i Veza njofton komunitetin së ndrojjet në moshën 81 vjeçare, Dod Pietri i Veze. Djemët e tij, Luigi, Nikola, Romani, vajza Rovena si dhe bashortje Victoria dhe nipi Luca, qesin hatin e të ndjerë ditën e diel në datën 19 maj 2019 nga ora 2 pas dite deri në orën 9 të mbrëmjes. Në Funeral Home, EJ Manzuk and Sons në 18 mile dhe Ryan. Mesha e shrinë për të ndjerin do të bëhet ditën e hënë, në datën 20 maj në orën 10 para dite në kishën e Shëmpalit në Rochester Hills, dërsa varrimi do bëhet me njerë pas meshës në varezat familjare në Rochester. Shpirti ti u shoft në paqen.